I sash e ka rrin urt Edi. A? Je tu najt urt. Shka me bo sas? Qa me bo, s'po di shka me bo. Shka me bo, më muc ka pak me fjalë që shtu me kesh. Edhe me bo e dorë, pak shka kena me bo nëse. O, po get zorfi i zi, i ka urtu, diçka i ka. S'po di, vallaj. Labin e ka palu krejt. E për lopën e ka palu. I gëzumi. Allah i këti. Allah i që pa thamë. A e ka mënu që, o mirë se s'pas na bo diçka keq që Su Kur dale ti e ka prajt. drejtu, e lap ty. Ku e, me që kam këshirje. Ha! Ha! Amo ka fol shumë, shumë, shumë pa lidhe, shumë të vonë. Lere për ba blak pas e merë la për zemrës time. Edhe unë jam nëse pak më kohë por me to. Më e lesh ky, edhe ky më gjyt mas sporti. Po? Qëtash mëra pak pore. Për një ma? Po, ja nisi, shka Unë po kom qef me ty mi pa tu kap. Po, ngam. I fole, s'di Se çka ti- ra llofi, nuk e di. Edhe më kopi që të, jo, ja nisi me grusht, apo të kështu i thash, lab mo, i thash, mos lyj me dorë. Thash se mu nuk më në qet jashtë vetit, apo të me kësi seni, thash unë as nuk, apo kupton. Thash unë veç bllokoj. Jo, po qysh më bllokoni, thash, e ti qysh bllokoj, thash mo. Se s'di çka ra llofi, unë e kesh të hungër makarona, jo këtë po në divan atje. Edhe atëherë tha duhesh me pas pak respekt, tha, për më të mëdhaj. E veç e qova herë vip, e po të një kapoq, kur ja kam pas kapoq vip. Kur me pas respekt për ty. Thash, me ty as me fol, as kur gjoj, thash, ti s'ki vlerë san. Thash, pa lo që aty ulu, mos ta një zonin. Çka boni? Pa lo. A ki pa një prank ku e ka bo Edi? Ulu që atë boll mo, kur tu ulu. Brrr, si mi. Po edhe i më fali, thot. Më fal. A, flo, kam dëni po Edin me to i herë. Që i vike i nati, ja bëjsh hajtë se ty Edi ta ngrej veshin. Një mus ma ngrej veshin në kërkush, në i knej. Bëjsh hajtë vjen hokësh. I thash, por erdha atëherë la më i thash, a po ki qenë një kopë me kopë? I thash, masi që i kapiten Lëpja ne edhe në tash. Jo, tha me tre veta kom që i thash, ja, me mu edhe. Thash, edhe kënaqësia jam, e thash, më kom me ty në thash, edhe i thash, kopë me kopë. Thash, kënaqësia, e, tha, faleminderit. I thash, hajde mara, i thash, a i ki gjysë milioni. I thash, se ishtin. Ma shumë. Thash, hajde, hajde. Thash, unë si kam. He, zotëruna. Valla, i s'po dhe njeri një ramë fjesh atje. Sa është kështu, sa është ashtu. Veç po, ta më lypi me dal. Kjo është më me dalë. Aj, po, ja. Vallaj, po. S'pat film, aj prom u mërdhi, ftyra nuru ju kon. Ftyra, aj prom u tut, qaq shumë u tut. Ama jo se për i me, tash unë nuk e di që sho kë, ama unë njëri normal, mi ju gju si opinionistat, si prezentues, si kështu, apet jenë të i kallëzu çka ka bo. Normal që s'ni është mirë, bo edhe nalesh e këshyr veten, ku jam mas pari, pse jam hiq të, edhe çka jam të bo. Po a jërë pyetja më shumë që të shë familja jote ty që shtot. Ky dhe Alba janë dy një verzion. Ai mashkull O Alba nuk gazit Kjo sikur, femër. sikur kë. Boll gazit edhe Alba, mos më lodh ti me gjithë të gazit që qke me të. Eliona ke tu kallëzu qysh ja ka pa komën e nënës vet, qysh ja ka kap për mi nxjerr pi autobusit, ajo tha jeni të bo skena me kajt para kamerave. Eliona të fol për nënë veten, qysh ja ka pa fytyrën për gjys. Eja, për shembull, tash mu kap me dikën si në hegar, a vdin e mu shtraj me kap, a vdin kështu me lyt kogja. A vjen ai zarva? Ja, ku të shtojnë hegar, Po, të në hegar, pidionve, ja, ja. Këta myten të urrej Klodi me Lundrën. Se thash ta shfrytëzoj me labin pak, se s'pak. A, ta shtraj. Jo, sa ai të fill ta Je ta shfrytëzon. përdor. Ta përdor lapi. Jo, më mos i beso. Ta përdor që qke me të. Apo rreni jo, është apo mëni? Jo, na përrim që kena dhe i muhabet. Ah, okej, më falë. Ani. Bash për të mu qu. No. Ah. Edin me Labin kom qef mi pa. A? Edin me Labin kom qef mi pa. Ua, kushtri. Mm. Unë për du një si ti, një si ti. Mm. Ku si nandër po më do këtë jaj.